Mediat greke kanë zbuluar detajet e reja tronditëse nga përshkrimet e dëshmitarve okular në atentatin mafioz në Athinë ku ekzekutua në sytë gruas dhe djalit 32-vjeçari Roan Brahimi. Në sheshirin Agios Lazaros dhe fëmijët e mitur vraponin nga frika nga të shtënat me armë, shkruan prothothema. Skenat e panikut që pasuan vrasjen mizore përshkruan nga një biznesmen dyqanit cilin ndodhet pak metra larg vendit të ekzekutimit. Sipas tij, fillimisht ka dëgjuar tre të shtëna dhe sapo ka dalë nga dyqani i tij për të parë se çfarë ka ndodhur, ka parë një grua në gjendje shoku duke bërtitur e hëngrëm. Kam dëgjuar tre të shtëna, në atë moment dëgjova në radio se lojtarët e Olympiakosit po hynin në stadium dhe pyeta veten a filluan fishek zjarre tani. U ndal në hyrje të dyqanit tim dhe shoh një grua që hap derën e makinës dhe vërtet po e han diçka e tillë. Nuk e vura re nëse kishte gjak. Pas makinës 10 metra më tutje ndodheshin dy fëmijë të mitur të cilët i larguan. Nuk e di nëse ishin fëmijët e viktimës, mirë po e mora vesh që ishte në shesh, shpjegon biznesmeni ndërsa përmend se kur xhelatët po vrisnin 32-vjeçarin në shesh kishte 10 fëmijë, tha ai. Si ndodhi atentati? 32-vjeçari ka qenë në makinë me bashkëshorten e tij Katerina Beqo dhe djalin e vogël kur dy persona janë afruar me motor pranë makinës dhe kanë qelluar drejtit paktën 3 herë në një vrasje sa të mirë organizuar aq edhe gjak ftohtë. Brahimi ka gjetur vdekje në vendngjarje ndërsa gruaja e tij është plagosur lehtë. Ngjarja ka ndodhur pak pas orës 21:30 me orën lokale greke në kryqëzimin e dy rrugëve të njohura kur çifti kishte shkuar për të marrë djalin nga parku i lojrave. Mediat greke nuk bëjnë të ditur emrat, por burimet bëjnë me dije se ai është Roan Brahimi, një emër i njohur për policinë shqiptare, i shpallur në kërkim dhe për atentatin e 22 korrikut 2022 kur shpëtoi Ylli Brahimi por u vrak Klisman Preçi. Atentati ndodhi kur të dy po ktheheshin në shtëpi me makinë blinduar kur u qelluan me breshri Kalashnikovi. Mediat greke shkruajnë se bëhet fjalë për larje e sapesh në botën e drogës, ndërsa policia ka marrë dhe dëshminë e gruas viktimës. Roan Brahimi i njohur edhe si Isidor El Prendi ka qenë një nga personat i cili kërkoi për të marrë në pyetje për vrasjen e Brilant Martinaj, djali i Xhaxhait, Vis Martinaj dhe miqve të tij në mbikalimin e fushkrujës më 17 korrik 2022, ndërsa në dhjetor 2021 ai u shpall në kërkim nga policia pasi së bashku me Ramazan Rajën dhe Alessio Dobrozimen u futën të armatosur me Kalashnikov në një lokal në zemën e Lezhës duke shkaktuar terror. Ata kërkonin pronarin e lokalit. Në dhjetor 2020, lokali në pronësi të babait të tij, Gjovalin Prendit, u qellua me breshri plumbash, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Ndërsa në vitin 2014 u vra në atentat dy djem xhaxhallarësh dhe u plagos një tjetër. Ndërkohë mediat greke kanë publikuar foton e Roan Brahimit vrarë në atentatin e mbrëmjes së 9 majit në Athinë. Një dëshmitar tha se kishte dëgjuar dy të shtëna dhe kishte parë djalin e vogël të mbuluar me gjak. Autorët që qelluan 32-vjeçarin brenda në makinë ishin afruar me motor.